për çdo individ kur bën këto takime dhe ndjen emocionet e forta të dhëna nga njerëz të cilët kanë ikur prej shekuish nga vendi i tyre, por që trashëgojnë gjuhën, kulturën, traditat, vallën, muzikën dhe këndojnë shqip, sidomos fëmijët e vegjël, emocionet janë papërshkueshme. Patjetër që rajoni Kalabrisë, duke pasur edhe një komunitet arbëresh që i përket rrënjës tonë, është mirë që të jetë prezent në Shqipëri dhe shqiptarët të jenë prezent në regionin e Kalabrisë, dhe kjo do të çojë në zhvillimin ekonomik në fusha me interes të ndërsjellë, në ato fusha për cilët ne do të kemi interes të zhvillojmë.